Ndonë se gjdo ditë ndronin si do tjetë fati i Kosovës, minatorët bënin pak gjumë. Tek tuk koteshin në mënyrat të ndryshme sa për të marë pak energji. Adin që ka drasat të puni shtrejshëm, e i kem postu këtu teshat e punës që janë këtu dhe si bunda që janë, ju thëjmë këtu net, edhe i shtrejshëm që aty u flejshëm, këto helmeten e që që më nërkryjë si venja stoku. Qashtu që shta marë këtë gjumën, unë gjënë, me lama dërë, njënën e tjetër në më mështetë, më mënet, me net, lafë, punë edhe alë këtë gjumë, bëshëm dhe muhabet. Pa gjumë që jenë akonë aty edhe akonë pasi, kur në atë kohë se para lufte, kanë qenë mitë. Mitë kanë rëplu edhe na kanë zirë gjumin. Apo diqysh kanë rëplu për ato cevat e ajrit e trymës e ato. Ta na po bëshin me vetë dëshirë, kur këm posë dëshirë, me i grasi të i pune, mu ka gasi kur me rasi të më qitë kaoqë. Kur si mërzit për atë punë.